Të hënën Ministria e Turizmit do të rihap aplikimet për të gjithë operatorët që nuk arritën ta kryenin këtë proces për t'u pajisur me leje plazhi. Nga Kavaja, ku zhvilloi një takim me bizneset e fushës, ministri Blendi Klosi tha se aplikimet do të qëndrojnë të hapura deri në fund të javës. Ajo që është rëndësishme është të theksojmë që 22 parcelat që janë pa aplikuar do duhet nxitet qytetarët që të aplikojnë. Besoj ditën e hënë ASIKU do ta rihapë aplikimin për periudhë 5 ditore. Për nxitur aplikimet dhe për plotësuar të gjithë sipërfaqen e menaxhuar në bashkinë e Kavajës. Sipas të dhënave, në bashkinë Kavaj ka një problematik pasi ka më shumë aplikime se sa ka parcela në dispozicion. Në territorin e bashkisë Kavajës kemi 238 parcela, nga të gjitha 183 janë parcela të menaxhuara dhe 55 janë parcela publike. Nga këto parcela 183 që janë menaxhuar, kemi 198 aplikime, ndryshe ka aplikime më shumë se janë parcela. Edhe një ditë më parë, ministri pranoi vonesat në procesin e pajisjes me leje për shfrytëzimin e vijës bregdetare, por kjo vonesë sipas tij erdhi për shkak të procesit zgjedhor. Tashmë e gjithë situata e paqartësisë në plazhe pritet të zgjidhet gjatë javës së ardhshme.